Agencija Europjane e Barnave ka njëftuar se në nivel të bashkimit e Europjan dhe mbretërisë bashkuar është zbuluar një atretësin injektuese e falsifikuar ozempik, se maglutit 1 mg, si lëlapsat e parambushur janë shënuar në mënyrë të reme si barë për diabet ozempik me numër serial MP5, 511 dhe NP5-GT66. Malmedi ka marrë raportime për barna të falsifikuara në teritorin e shtetit ton nga poseduesi lejes për vëni në qarkullim të barnave për barin Ozen Pik, i cili përdoret për trajtimin e diabetit të loj 2 me numra cerik MP5B060, MG5B070 dhe MP5D775 të njëtat nuk janë importuar nga distributore të autorizuar të poseduesit të lejes. Manë me thosë si miratoj një letër për të punësuarit e kujdesit shëndetsor, të cilin e publikojnë në fatjo e sajtë e interneti dhe i referojt një ohjesë barit të falsifikuar dhe procedurës e denoncimit të ti. është të rendësishme që të gjitha subjektet e përfshirat të din për eksistencen në një barit të falsifikuar ozen pikë i këshilojnë pacientët që t'i kushtojnë vëmendje të veçantë, kur blejnë barin o zempik dhe për arsye sigurie, ta blejnë barin vetëm nga persona juridik të verifikuar dhe ta autorizuar për shqitjan me pakic të barnave, në rrasë se pamja e shëringës e ilacit që ata kanë, ndryshon nga bari original, i këshilojnë pacientët që të mos e përdorin barin dhe të kërkojnë me njëherë këshila mjekësore. Nga malme të abëjnë me di me shumis kur të zjedhin furnitorët e tyre, ti kushtojnë vëmendje të veçantë kur furnizojnë barin o zempik dhe ta kontrollojnë nëse furnizuesi i përmbajt parimeve të praktikës e mirë të shpëndarjes në trektin me shumis të barnave dhe të ketë licens për të kryer trektin me shumis të barnave.